Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Ilaçi më i mirë shtëpiak për veshkat tuaja, të gjithë përbërësit i keni në shtëpi. Veshkat filtrojnë 120 deri në 150 litra gjak në ditë dhe eliminojnë deri në 2 litra materje të dëmshme dhe ujnë e tepërt. Pos kësaj, ndihmojnë në regullimin e shtypjes së gjakut dhe në krijimin e ruazave të kuqe të gjakut. Mund të ndodhë inflamacioni i veshkave, gjë që është infeksion serioz bakterial, i cili mund të jetë akut apo kronik. Çaj nga majdanozi, përmban sasi të mëdha flavonoidesh, vajra të fiksuara, rëshirë vajore, proteina, karbohidrate dhe vitamina. Antioksidantet në majdanoz janë të shkëlqyeshëm për organizmin, sepse janë të nevojshme për të mbrojtur trupin nga ndikimet e radikaleve të dëmshme të lira. Kështu që çaji nga majdanozi është i shkëlqyeshëm për pastrimin dhe pothuajse të çdo pjesë të trupit, prandaj dhe të veshkave. Përdor për pastrimin e veshkave dhe të traktit urinar. Përbërësit e nevojshëm janë 3 limon, 1 filxhan majdanoz të grirë, 5 tufa selino, 6 filxhan ujë dhe 1 xhenxhefil. Përgatitja: lëngun e limonit, majdanozin, selinon dhe xhenxhefilin e pastruar, bluani në blender. Pastaj shtoni ujë dhe sërish përzieni. Pini me glënka gjatë gjithë ditës. Çaj i uvës. Çaj i uvës, i cili në mjekësinë tradicionale quhet rushi i arushës, në fakt është një bim që quhet uva. Shumë gra janë bindur se uva është e shenjtë për to. Për fat të keq, shumë prej tyre vuajnë nga dhimbjet në fshikës, ndjesi djegje, urinim të shpesht dhe të dhimbshëm. Këto janë të gjitha simptomat e infeksionit të traktit urinar. Infeksionet të tilla mund të zhvillohen shumë shpejt, kështu që është rëndësishme të fillohet sa më parë me trajtimin. Filloni të pini çaj të uvës për të parandaluar zhvillimin e infeksionit, por patjetër vizitoni mjekun, i cili do të përcaktojë nëse simptomat tuaja kërkojnë terapi me antibiotik apo jo. Me ndikimin e tij diuretik dhe antiseptik, çaji i uvës ndihmon në nxjerrjen e baktereve nga sistemi urinar dhe në mënyrë efektive menjanon çrregullimet inflamatore. Mos harroni që me këtë çaj të konsumoni edhe sasi të mëdha të lëngjeve, të paktën 2 litra në ditë dhe të urinoni rregullisht. Lëngu i hithrave. Me rastin e mbledhjes dhe tharjes mund të përdoren të gjitha pjesët e kësaj bime: stapi, fletët, rënjët dhe lulet. Konsiderohet që lëngu natyral i hithit është pija më e mirë për pastrimin dhe përmirësimin e gjakut, i cili njëkohësisht rregullon nivelin e lartë të sheqerit. Ka veprim pozitiv në peristaltikën e zorrëve dhe në përmirësimin e gjithë metabolizmit. Një ndër cilësitë më të dobishme është efekti pozitiv nga infeksioneve urinare dhe detoksikimin e organizmit. Pikërisht për këtë shkak mund të përdores si lëng për shërimin e problemeve me veshkat. Për të bërë shërupin do t'ju nevojiten 400 gram fletë të reja hithi, 1 litër ujë i pastruar, 7 limon, 800 gram sheqer të kafë dhe 5 lukë të vogla mjaltë. Fletët e hithit lani dhe i lini në një enë dhe zhytini në ujë në të cilin do të hidhni 5 limon të grirë. Lërni të mbuluar me kapak 24 orë. Të nesëmen, shtypini të gjithë përbërësit dhe kulloni lëngun. Pastaj shtoni lëngun e 2 limonëve dhe sheqerin kafë. Vendosni përbërjen në zjarr dhe zjeni derisa të vlojë. Lërni të vlojë 5 minuta. Gjatë kohës së zjerrjes vazhdimisht përzieni. Në sipërfaqe do të shfaqet shkuma, të cilën duhet ta eliminoni. Kur tretja të ftohet, shtoni mjaltin drejt për drejt, para se të hidhni lëngun në kavanoz të qelçi.
Mbyllani mirë dhe ruani në vend të ftohtë dhe të errët. Lëngu i hithit i përgatitur në këtë mënyrë mund të jetë i përdorshëm rreth gjysmë viti. Gjithsesi në kavanoza të sterilizuar mirë dhe në ruajtje të përshtatshme, veç çajeve të ndryshëm për veshka dhe problemet të tjera urinare, ekziston edhe artikuj dhe vitaminat të cilat do t'ju ndihmojnë nëse i keni këto probleme. Kështu janë të dobishme bimët, xhenxhefili, rrënja e mullagës së bardhë dhe dëllinja. Nga artikuj që do t'ju ndihmojnë janë lëngu i limonit dhe fare të kungullit. Për të përmirësuar shëndetin e veshkave dhe të traktit urinar, kujdesuni për marrje të mjaftueshme të vitaminave B2 dhe B6 dhe magnezit. Gjithmonë kujdesuni që të shmangni pirjen duhanit, alkoolin dhe kafeinën dhe të kujdesuni për ushimin tuaj në mënyrë që shtypja e gjakut dhe sheqeri të jenë në nivel normal. Pini mjaft lëngje sepse do t'ju ndihmojnë në detoksikimin e organizmit dhe në mbajtjen e peshës së shëndetshme trupore. Infeksioni i veshkave është një problem i rëndë mjekësor që kërkon trajtim të specializuar. Infeksioni i veshkave shpesh nis si një infeksion i traktit urinar ose i fshikëzës së urinës, që më pas përhapet e këtë dyja ose në njërën veshk. Krahas trajtimit mjekësor, ne ju sillim edhe kujdesin që duhet të tregoni në kushtet e shtëpisë në rastet e infeksionit të veshkave. Simptomat e infeksionit të veshkave, ethe dhe temperaturë, dhimbje të shpinës ose pjesë anësore, dhimbje abdominale, të vjellat e të përzjera, urinimi shpesht, urin me aromë të keqe dhe me njolla gjaku. Trajtimi mjekësor i infeksionit të veshkave. Antibiotikët përbëjnë linjën e parë të sulmit kundër infeksionit. Nëse infeksioni nuk është një grade të rëndë, mjeku gjithashtu rekomandon përdorimin e antibiotikëve nga goja. Antibiotikët në fjalë duhen përdorur për 10-14 ditë. Infeksionet më të rënda të veshkëve zakonisht kërkojnë një trajtim më të specializuar që mund të kryhet vetëm në spital. Këto janë disa trajtime natyrale kundër infeksionet të veshkave. Mirë po ju gjithsesi duhet të këshilloheni me mjekun tuaj. Hidratimi, ju këshillojmë se pirja e ujtë ndihmon në largimin e baktereve nga trupi dhe eliminimin e shpejtë të infeksionit. Pirja e ujtë parandalon infeksionet e traktit urinar, ndaj përpiquni të pini të paktën 8 gota me ujë ose lëngje të shëndetshme në ditë. Lëngu i boronicës së kuqe. Lëngu i boronicës së kuqe është një kurë mirë natyrale kundër infeksionit të traktit urinar dhe të fshikëzës së urinës. Në këtë rast e zgjidhni suplementet e lëngut të boronicës së kuqe ose lëng natyral dhe të paëmbëlsuar të këtij fruti. Kujdes nga kafeja dhe alkooli. Roli primar i veshkave është të filtrojë toksinat dhe substancat e dëmshme. Alkooli dhe kafeina janë një stërmundim për veshkat dhe mund të pengojë procesin e shërimit nga infeksioni. Probiotikët. Probiotikët ndihmojnë në rikthimin e ekuilibrave mes baktereve të mira dhe të këqija në organizëm. Për më tepër, ato ndihmojnë veshkat të përpunojnë më mirë substancat e ndryshme dhe të funksionojnë më mirë. Vitamina C. Vitamina C është një antioksidant i fuqishëm që mbron shëndetin e veshkave. Sipas të dhënave, vitamina C parandalon dëmtimet të thella të veshkave gjatë një infeksioni. Molla. Molla ka një përmbajtje acidike dhe rrjedhimisht pengon në rritjen e mëtejshme të baktereve. Ushqyesit e saj i ndihmojnë veshkat të shërohen më shpejt. Lëngu i majdanozit. Lëngu i majdanozit është i pasur me ushqyes. Ai rrit frekuencën e urinimit dhe sasinë e urinës së nxjerr nga trupi. Kësaj bakteret dalin më shpejt nga trupi dhe antibiotikët kryen një punë më efikase. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona,
Nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato, faleminderit që e pat videon tonë.